E pra mish kemi gjithë kur shtu blokun publicitar për ditën e sotme. Pra ju theksova dhe më herët që do të ndërlidhemi me rubrikën më kulminante gjatë gjithë emisionit, pra rubrikën me tëftuarin. Sot do të diskutojmë gjithashtu si kur se bëm ditën e kaluar, dhe më thënë dje, do të diskutojmë për një çështje shumë bukur, do të flasim për temat bukura, do të flasim për të rinjët, për idealizimet e tyre, për ëndrat që ato i kanë, çfarë në fakt ato duhet bërë për të realizuar ëndrat e tyre, cila është forca që duhet t'i shtyë ato drejt realizimit të pikrisht këtyre ëndrave, me gjitha çfarë në fakt të rritë tanë duhet të bëjnë, çfarë trajnimesh duhet të ndjekin për të qenë suksesshëm. Do të bisedojmë me një student, tani më ka përfunduar vetë studimet për studimet të filozofisë dhe njëkohësisht të për drejtësi, është privilegj të kemi në emision Denis Raufi. Përshëndetje Denis, mirë se erdha. Mirëdita dhe faleminderit shumë për ftesë. Është kënaqësi të kemi këtu dhe të diskutojmë për çështje që kanë të bëjnë me të rinjët mbi gjitha, sepse misioni i misionit tonë është pikrisht avancimi i të rinjëve, promovimi i tyre, sukseseve të tyre e kështu me radhë. Përpara se të flasim për temën në fjalë, mund të na flasish për biografinë tënde. Domethënë, kush në fakt është Denisi? Ku lind, u rritë dhe ku u shkolluaj? Atëherë, unë quhem Denis Raufi. Vi nga qyteti i Shkupit, më saktë kam lindur dhe jam rritur, po edhe jetoj ende në fshatin Bukovic, që i bie në komunën e Sarajt, të qytetit të Shkupit. Dhe kjo është biografia ime. Shkollën fillore e kam përfunduar në Bukovic. Pastaj shkollën e mesme kam vazhduar në Zëflush Marku, në gjimnazin Zëflush Marku në Shkup, ku kam përfunduar 4 vite atje, pastaj universitetin apo arsimin e lartë e kam kryer këtu në Tetovë, në Universitetin Shtetëror të Tetovës, për filozofi, gjithashtu edhe drejtësi, po atë jam viti i parë, ende, kurse filozofinë e kam përfunduar. Denis, përmende studimet, si do thoja periudha më e bukur e jetës, është koha e studimeve, pikrisht keni vendosur të studioni fillimisht për filozofi. Çfarë në fakt pa diçka të bukur në këtë shkencë për ta studiuar? Çfarë ju shtiu që të studioni filozofin? Po, unë si fëmijë kam pasur disa pyetje që më dukeshin të pazgjidhura. Do të thonë se çfarë është bota, çfarë kuptimi ka jeta, pse jemi këtu, çka përtej aty qiellit të kaltërt, pse njerëzit janë kështu siç janë, pse duhet të ketë një sistem që duhet t'i rregullojë gjitha marrëdhëniet me njëri tjetrin. Dhe me filozofin jam ballafaquar, të them, në vitin e 4 në shkollë të mesme, ku për herë të parë aty njofa se çfarë do të thotë filozofia. Dhe me mësimet që merja aty, fillimisht mësimi i parë që është se filozofia, do më përveç se i themi shkencë, por nuk është realisht shkencë, është një, nëse e përkthejmë vetë fjallën filozofi, do të thënë dashurin dhe i dijes, dhe gjdo dhe i dije që egziston. Dhe filozofia është një mënyrë se si ne jetojmë, se si ne veprojmë, gjatë gjithë jetës tonë, gjdo mardhenje jona me gjithë shka që në rrethon, është filozofi në fakt. Dhe sidomos filozofët e mëdhenj, si që janë Sokrati, Platoni, Aristoteli, këta të rilindjes, po klasikët, më lanë shumë për shtypje. Edhe më ngjallën një kureshtje që unë realisht ta dua këtë drejtim dhe të vazhdoj. Edhe pse kisha shumë të vështirë në këtë aspekt që unë jetoja në Shkup, dhe nuk kisha shumë i mirë me gjuhën maqedone, dhe isha i detyruar që të vi në Tetovë, sepse në Universitetin e Tetovës në Shkup nuk kishte drejtim të filozofisë atë kohë. Edhe kisha këtë pjesën e frigës e të ambientimit, se si do jetë edhe si do shkoj. Por unë prapë vendosa për shkak se dashuria për filozofin ishte më e madhe se sa friga që kisha. Dhe besoj se ja ka vlerë.
Në fakt edhe të studuarit e filozofisë është besoj një filozofi në vete, edhe mbi gjitha është besoj e lindur sa do pak, sepse nuk mund të studiosh një drejtim qofse sa do pak nuk e ke talentin ati drejtimi. Po për drejtsin, përse vendose edhe për drejtsin të studiosh? Për drejtsin kam vendosa të studiaj drejtsi për shkak se, do më nëse e merë në mënyrë logjike, filozofinë dhe drejtsinë bie në kontradikë, sepse filozofia është një ta themi kështu një lëmi, një drejtim që të lenë shumë dyrë të hapura, kurse drejtësia është pak më strikte. Por besova që nëse është diçka që të lenë të mendosh edhe të lenë të funksionosh hapur, dhe një drejtim tjetër që është më i prerë, do më thonë, vim në atë mesin e artë, si që thot edhe Aristoteli, se gjithmonë mesi është, do më thonë, ajo që është e artë është mesi, do më thonë, por këtu drejtësia ka ndikuar edhe tek çështjet familjare të mia, për shkak se, do më thonë, familjarisht kemi një lloj tradite, ta themi, do më thonë, Axha i babit tim ka qenë avokat, Axha im është avokat, edhe më thash, pse... Mos bëhem edhe unë avokat. Po jo, edhe është, dhe më thënë, drejtësia si koncept më pëlqenë, e drejta. Po. Dhe më thënë, është një drejtim, apo një vlerë që unë shume e qmoj. Po, por përse më në qofë se në të ardhme, në pas të imbaro studimet, të hapen dy dijerë, për drejtësi edhe për filozofi, cilën do e kështë zjedhur të punosh? Në fakt, si punë për të fituar të ardhura, ndoshta do e kështë zjedhur drejtësin, por asesi nuk e janë ashkale filozofinë, sepse filozofi dhe një gjithë veprimtaria jetës time. Sigurisht, dhe me thëmë paraleli janë, pasi që edhe ke zgjedhur ti studiosh paralelisht. Po, edhe është fakt se asë njërë nuk kam menduar që me filozofi, do më në kur kam vendosur që studiu filozofi, asë njërë nuk kam menduar se ku do punoj, ose qëfar do bëhem. Po thjesht, studiu filozofi, do më në të bëjmë një filozofi vetë vetës tim. Ashtu, fikrisht për këtu e dhe desha da. Përmendëm Universitetin e Tetovës, do më thënë, keni studuar në Tetovë, shkaku i ashtu si që theksuar gjuhës Maqedonase, apo ka edhe ndë një ashtu e tjetër? Me qenë se nuk ishte pasur drejtim të disperzuar në Shkup, për këtë drejtim. Do më thënë, shkaku që kam ardhën e Tetovë, ashtu e kryesore është kjo, por që kam vendosur në Universitetin Shtetëror të Tetovës është pikrisht, përshkak se të gjithë e dim se si erdi dheri të themelimi Universitetit të Tetovës, se sa sakrificë është dash, se sa përpjekje të prindërve tanë të gjithë ne, që më në fund të kemi një tempull të dijes, ti them kështu. Edhe është, do më thonë, unë nuk doja lejoja vetës që ta lëtë diçka që, do më thonë, të gjithë ne kontribuojmë në atë, edhe sa më shumë që të vazhdojmë ose të ndjekim. Se kam dëgjuar shumë që thonë që Universiteti i Tetovës ka të meta edhe ka. Është normal, sepse një fmi i sa për lindur normal që nuk mund të ecë me njerë në këmë. Po me përpjekjet tana dhe me angazhimin tonë ditë për ditë, pse jo që në të ardhmen fmitë e mi ose fmitë tanë, të bëjnë në realisht Universitetin e Tetovës një tempull të vërtet dje, që do dalin shumë koka të çmuar, ati them, të komit shqipta. Ashtu, po. Mirë, po kur filluat të studionin në universitet, si u priti, do me thonë, si u pritën profesorët, si u pritën miqët, të afërmit, të thoi ato që cilët i keni tani më këtu, sepse të studiosh në një qytet në tjetër nga qyteti ku ke vazhduar shkollimin e mesëm, apo larkë familjes, nëse mund quhet, është një svit në vete, besoj. Si u priti Tetova në gjitha? Tetova, do me thonë, qenja e qytetit e Tetovas më priti shumë bukur. Dhe realisht jam ndjerë shumë, si ta them, shumë... Si në shtëpin time. Si në Shkup, do më thonë, si është e njëta. Do më thonë, e kam ndjekë në ngrocine të Tetovës dhe të Tetovarëve, gjithmonë. Ajo që kur fillova në Universitetin e Tetovës, fillimisht kur konkurova për filozofi, e kisha atë frigën, sepse nuk do pranohen në atë drejtim. Për shkak se në Shkop të Mesme nuk i kisha shumë suksesin e lartë, të them kështu. Edhe kisha frikë se ndoshta do ketë konkurent, do më nxënës në atë kohë student.
që do jenë me sukses më të mirë se mua. Por, sepse aty pranonin vetëm 20 student, por e çuditshme është se unë kur shkova, normalisht isha pranuar edhe aty që ishte një zhgënjim i parë që e hasa, se kishte shumë pak të interesuar për filozofi. Edhe kjo më erdhi disi e çuditshme, se si dikush mundet mos të interesohet për një drejtim kaq të bukur, a? Lëndën apo lëmin e mretresha e gjitha lëmive të tjera e cila është. Por edhe për shkaj këti faktit, u ambientova dhe kisha një kolektiv ati brënda. Do më tonë, fillimisht ishim më shumë, ishim 20 vetë, apo u reduktuam shumë, por më betëm një grup shumë ingrot edhe shumë cilësor, do më tonë, dilnim edhe vazhdimisht ishim bashkë edhe flisnim tema për filozofi që ishte shumë e bukur. Ishte një loj bashkimi që në fillim, përshka këse ishim gjithë me farë forme ndryshe, realisht ata që e donin filozofin dhe ata që kemi vazhduar dheri më tani që tashme vetëse e përfunduar është. Nga profesorët, do më thonë, jam mahnit, përshka këse nuk e kam pritur, do më thonë, jam djerë shumë jafër. Realisht, profesorët e mi në drejtimin e në fakultetin filozofik, në filozofi, kanë qenë shumë të afërt edhe shumë nxitës. Domthonë kanë qenë ajo fuqia e jashtme nxitëse për ta ndezur motorin që kisha brenda unë. Dhe ishte shumë një kënaqësi shumë e madhe, edhe një frymëzim shumë i madh që edhe unë nuk e kam pritur këtë që kam arrit. Ta them të drejtë. Po. Mirë, po të bënim, do doja edhe më tej të ndalemi tek periudha studentore, po të bënim një komparacion, një krahasim. Mes kohës studentëve që studionë sot edhe atyre që kanë studiuar, do thoja, në të kaluara, në kohën e gjeneratës së prindërve tanë base. Dhe në ty, më sigurit të thuash që jo, nuk jam i thirur, nuk jam kompetencë, përne nuk kam egzistuar në atë kohë kur kanë studiuar ato. Mirë, po sa do pak kemi lexuar, kemi dëgjuar ngjarje që ato i kanë përjetuar, prindërit tanë cilët kanë studiuar edhe në Prishtinë, apo në vende ku ka qenë kohë e trazirave. Më thonë, si mund të shohish në këtë ndryshimi yt kur domethënë tani studion në këtë kohë, cili është krahasimi ngjashmëritë, dallimet mes këtyre dy kohërave? Unë do thoja domethënë disa anë pozitive dhe negative të asaj kohë dhe të kësaj kohe. Unë besoj anët pozitive të asaj kohe, për shembull kur ka qenë babi im student, është se kanë qenë të detyruar që të shkojnë ose në Prishtinë ose në Tiranë për të ndjekë studime në gjuhën Shqipe, sepse nuk kanë pasur mundësi në Maqedoni. Edhe kjo ka qenë një lloj, si ta them, një lloj vështirësie për ta, por ka qenë një privilegj për shkak se ata që kanë shkuar edhe në Universitetin e Prishtinës, për shembull, që ka studiuar babim, kanë qenë, domethënë, realisht janë pranuar ata studentët që e meritojnë edhe që janë disi, domthonë ka qenë një cilësi shumë e lartë në atë kohë. Por e meta ka qenë që nuk ka, domthonë shumë student, shumë njerëz që në atë kohë kanë qenë student, tani janë prindër, që kanë qenë shumë talent, i them, ose të zgjuar ose të aftë, nuk kanë mundur të shkojnë atje për shkak të çështjes së tyre ekonomike, domthonë se nuk është e lehtë, unë e di vetë edhe në këtë kohë kur vjen në tetov se sa harxhime ka edhe kur e paramendoj se dikush edhe më tregon babim se si kanë kalu, domethënë kanë kalu me shumë minimalën e mbijetesës. Edhe shumë njerë, domethënë shumë studentë atë kohë nuk kanë pasur mundësi, edhe për këtë shkak ju kanë ndërpre e drejta e tyre për të studiuar, për ta ndjekë një karrierë të tyre. Kurse në kohën e sotshme, e mira është se të gjithë kemi mundësi që të studiojmë, të gjithë kemi mundësi që të arsimohemi. Por është ajo se lindi një lloj euforie që të gjithë do futemi, të gjithë do kalojmë. Edhe ishte domethënë normalisht ajo pjesa e fillimit kur nuk ke pasur diçka, kur të vjen në fillim, thjesht e te i kalon që të bësh sa më shumë, por kjo nga ana tjetër është e dëmshme sepse humë cilësia, dhe më thjesht bëhet një sasi profesor, një sasi studentësht të diplomuar, po cilësia humë betë. Këtë do e kësha vequar të kjo pjesë?
Por si do qoftë të dia kohët kanë pasur të bukura dhe të metat e tyre. Pa. Ndërkaq kur përmendëm vështirësi që kanë hequr, të thoja, kanë vuajtur prindrit e tu ose në përgjithësi gjenerata tjera, në kohën e tyre të studimeve, sa të kanë përkrahur dhe mbështetur tani ty, do me thënë që ke je bërë student, sa e ke pasur ndihmën e tyre, përkrahjen e tyre, qofte dhe morale? Unë personalisht, po edhe gjithë, edhe motra dhe vëllezërit e mi, vllau im, kemi pasur për krajen maksimale të prindërve tanë për pjesën e shkollimit, arsimimit. Sepse nuk e kemi pasur një gjendje shumë të mirë ekonomike. Por prindërit e mi, nuk e kanë ndanë nga kafshata e gojës të tyre, që thjesht ne të ndjekim shkollimin, të bëjmë një, të arsimojmë me pak fjalë, të ndjekim një karierë. Unë e di se deri sa e përfundova universitetin, domthonë fakultetin e filozofisë, babi im, sepse unë doja edhe të punoj, domthonë doja që të punoj në një punë vullnetare, që të kemë disa të ardhurat të mia, babi im ka më bëgulte që unë mos të filloj të punoj, sepse ajë domthonë e kishte vendosur se ajë domë financon të vazhdimisht, deri sa ta përfundoj edhe që unë mos të shqetësojmë për çështje që se a do kemë nesër të shkojnë në fakultet, apo s'do kemë, sepse vetëm vajtje ardhje në të tofë më kushton të 5 euro, dhe nuk ishte një, nuk është një sasi e vogël ekonomike, për gjdo ditë, por me gjdo loj mënyre fisnike, babim ja ka arritë. Gjithashtu edhe të kjo pjesa e mbështetjes morale, që sepse ta them të drejtën, babime ka pik të dobet arsimin, edhe vetë është arsimtar mësues, është jep mësim në grupin klasor. Edhe atë shumë për kujdeset për këtë pjesë, që gjë këtë që shef rrugës i thotë që duhet të shkollosh, duhet është kështu, është të dish, është sepse ke një horizont tjetër. Edhe më pëlqen, po si që këtë punë e kanë bërë dhe filozofët, si që është ajo e Sokratit, që del në rrugë edhe, është filozofi rrugës, agora, ati në pazar. Edhe i edukon njerëzit edhe i jep, dhe më në thjesht kur e jep më të mirën, pa pritën në shkombin, kjo është ajo që... Denis, është vërtet bukur të dëgjosh ngjarje të tilla, të dëgjosh ngjarje ku jepen këshilla nga profesionistët e arsimit për të arsimuar, për rrugën e dijes, në këto kohë kur dimë që konkurenca për punësim është shumë e madhe. Dikush tjetër ndoshta në vendin e qatit tënd, të doj thonë të dikujt tjetër mos u shkolloh, me qëllim që djali i tij ta zërë vendin e punës. Dimë që në këto kohë trazira është për konkurencë, besoj që kjo është një këshillë shumë fisnike dhe rrjedh padyshim nga një shpirt fisnik. Përveç çështjes studimeve, do të ja pak ndalem sërisht të këqështja arsimit jemi, ke ndjekur edhe shumë trajnime. Cilët janë trajnime që do i kishe përmendur sot edhe sa e ndarë i knaqur nga organizatorët, nga pjesa që ka të bëj me trajnimet? Po dhe do të falim në rap për këtë pjesën që ma dhe se do jetë një... Unë kam ndjekur një sështë të tyre, do më thënë. Kam ndjekur disa trajnime. Është fillimisht kam ndjekur disa trajnime që kam vazhduar në atë, është të këqendra flenë këtu në të tofë. Kam ndjekur 4 ose mos ga bëj 5 trajnime që ka qenë leadershipi, menajmen dhe menajimi kohës, ka qenë gazetari dhe mardhenje me publikun, e të tjera, dhe më thënë që realisht, pas të kam ndjekur kurse për Gjermanisht atje. E të them të drejten, kanë qenë një eksperiencë që unë asë njëherë nuk do të haroj. Ka qenë një eksperiencë që realisht më ka formuar si person. Më ka dhënë disa karakteristika dhe disa veti që unë do imbartë gjithmonë me vetën time. Nga to trajnime realisht kam suar shumë, sepse kanë qenë në më nishtin zakonisht me profesor të ndryshëm, me fytyra publike që ne gjithi njohem të nga Maqedonia, Kosova, Shqipëria. Edhe unë kam marrë shumë nga to, por me veçanta që kam mësuar është nga drejtori i qendrës,
do ta përmend, do ta falenderoj vazhdimisht, sepse çdo herë kur e shoh e falenderoj, është drejtorin, zotri Muhammed Jonuzin, i cili nuk di si ta përshkruaj, është një njeri shumë pozitiv, po përveç se është pozitiv, është edhe shumë altruist, edhe është shumë i ngrohtë. Është një, ta themi kështu, mentor, nëse i kërkon diçka. Sepse nuk është t'i kërkosh vetëm gjëra materiale. Gjërat materiale më besoj nuk kanë shumë vlerë. Edhe pse edhe për ato nuk diskutohet, por është, domethënë çka do të thotë, un fakt çka do të i kam kërkuar në një ndihmë mendore, ta themi kështu. Vazhdimisht e kam pasur për krahin e tij dhe falenderoj shumë për këtë altruizmin e tij që është e te kalon pjesën materiale të gjërave. Po, fakt edhe ne na duhet ta falenderojmë zotin Jonuzin sepse nuk ka hezituar asnjëherë për të na sjellur edhe mysafirët apo profesorët e qendrës edhe në misionin tonë. Gëzohem fakt, më gëzon ky fakt kur shohim gjëra të tilla me shpirt altruist. Do doja tani pak të ndalem tek tema që lënë edhe tham do e diskutojmë sa janë sipas mendimit tuaj idealistë të rinjët e sotëm. Kjo është pika kyçe që unë, domethënë, gjithë këtë rjedhën e filozofisë që përshkrova është ajo pjesa e idealizmit brenda me. Unë për vete, domethënë, edhe pse nuk e kam në natyrë këtë pjesën e pesimizmit ose ankimit, por realisht të rritë tanë, si në Tetov, si në Shkup, si kudo që të takosh, janë shumë pak idealistë. Janë shumë pak idealist për shkak se, dhe me thënë, vjen një ko ku idealizmin atë gjallërin, atë fëmin e të shmëndur brenda vetës, e mbysin. E mbysin për shkak të rethanave, për shkak të mentalitetit, për shkak të, si që thotë Platoni shumë mirë, të ka, janë të ka e shpela dhe kanë disa zingjirë, disa epshe, pushteti, egoizmi, nevoje për të dukur, nevoje për të pasur diçka, çfarë do të gjëje. Dhe e humbin atë pjesën fizike të tyre, atë pjesën e pastër të shpirtit të tyre. Por përveç kësaj që humbet, është ajo që janë disa rrethana, është sistemi këtu në Maqedoni që gjitha ëndrat dalin nga dalë të shuan. Dhe kjo është shumë e dëmshme. Edhe sepse kam qenë, domthonë, kam qenë duke u futur edhe unë në këtë gratë. Kam qenë duke hequr dorë nga gjitha ato që kam besuar, nga gjitha ato që realisht vlenë për mua. Domethënë, është ajo pjesa që nëse e pyet një të ri që ka përfunduar universitetin, apo që do është gati në përfundim të universitetit, unë e pyet se çka mendon tani. A i më thotë mua që ja, po kërkoj këtu në punë, pas taj do normal do e regulloj gjendjen e ti ekonomike, do e kërkoj një të dashur ose të dashur, dhe do bëj disa fëmijë dhe kaq, jeta e ti ka përfundu që është, realisht është gjëja më e dhimbshme që mund të dëgjoj dikush. Për mua të jetë një person idealist, është të luftoj ditë për ditë që ta përmirësoj vetë vetën e ti. Sepse thelbi i filozofisë që kam mësuar unë, jo vetëm filozofisë normal, dhe shumë nga filozofia akademike, por nga filozofia e jetës, është ajo pjesa që gjithë filozofët në për gjitha tempujt e dijes, shkruan njeri një vetë vetën se cilat janë aftësitë e tua, cili është potenciali itë, cili është karakteri itë, ta themë, cili është personaliteti itë, cili është shpirti itë. Unë për vete mund të themë, sepse që kam zbuluar shumë aftësi, që asë një nuk i kisha mënduar. Do me thënë, nga ku isha në shkollë të mesme, do me nuk kam qenë shumë i sukseshëm. Kur fillova që të merem me filozofi, është me filozofi, me... Do më kur them me filozofi të merem me jetën e përdiqme, do më që me rethon vazhdimisht, me print,
me shokët, me institucionet, me gjithçka që më rrethonte mua. Unë fillova që realisht edhe disa profesorë të mi në shkollë të mesme janë habitur. Nga ati ku isha mesatar, kështu me nota, u bëra i shkëlqyeshëm, gjitha pesa vetëm 2-4 që kisha. Realisht edhe profesorët më vinin dhe thonin se çka ka ndodhur me ty. Por është ajo që ndizet një zjarr brenda teje, që vazhdimisht të ushqen, vazhdimisht të ushqen me sfida, vazhdimisht të ushqen me sfida që ta përmirësosh veten. Nëse sot kam qenë më koprac, nëse nuk do jem. Nëse sot kam qenë më arrogant, nëse do bëhem pak më modest. Sepse kjo është ajo që na përmirëson, edhe duke përmirësuar vetveten. Duke përmirësuar vazhdimisht për vetveten, mund të bashkohemi me tjerët. Sepse bashkohemi atëherë kur realisht ne duam të bashkohemi. Ne gjithë flasim për bashkim, flasim për shumë gjëra, por në të vërtetë ta pyes është se ti dëshiron të bashkohesh apo ai që ankohet. Domethënë, nëse ulesh në një kafe, kudo që ulesh, janë shumë idealist. Edhe por ajo që dëgjon është vetëm ankesa. Edhe kur nëse pyet se ti konkretisht çfarë ke bërë sot ose çfarë je duke bërë, pas dje ja rin kafe. Domethënë, nuk mund të ndryshohet kështu, nuk mund të ecet përpara kështu. Do të duhet të kemi disa ëndra për jetën tonë. Ëndra, kur them ëndra, do të nënkuptoj diçka shpirtërore, diçka të virtyçme, një sistem vlerash brenda nesh. Nuk e di çka të them, por mua, unë njoh disa njerëz idealistë. Dhe ato kanë qenë burim i frymëzimit tim. Sepse unë jam, se fillimisht të duhet një fuqie jashtme, një shembull konkret. Një model. Po, që të frymëzohesh ti. Sepse çdo njeri, edhe njerëzit më të ndritur, më të mëdhej të historisë njerëzore, kanë pasur dikë që i kam mësuar. Asnjëherë njeriu vetëm nuk është i vetë mjaftueshëm. Po gjithmonë ka nevoj për një dikët tjetër, një fuqi të jashtme, që do e nxisë edhe do e mësoj, do jetë nxënës i jetës, nxënës i gjërave që i ndodhin. Edhe nuk është idealizëm më i madh që dikush tjetë nxënës. Pa. Denis, përmendëm pak më herët ëndrat. Thuaj që për të realizuar ëndrat tona duhet që të zgjohemi. Cilët janë, mendon, faktorët që ndikojnë në mos zgjimin, kushtimisht thënë, të rinjeve sot? Përmendëm një ndër faktorët edhe sistemin e këtij vendi, por me siguri ekzistojnë edhe faktorët e tjerë sipas jush. Është kjo, sepse hasemi në, që në familje hasim me një mentalitet, edhe unë e kam pasur në fillim që më thotë se nëse mos bëj asnjë send për shkak se këtu nuk ja vlen. Edhe unë kam qenë kështu, më janë shuar gjitha ëndrat. Nuk të respektoj njerëzit, nuk të dëgjojnë, gjithë janë materialist, por asnjëherë nuk përpiqen që të futen brenda njeriu tjetër. Realisht ta shohin se çfarë probleme ka. Është shumë e dhimbshme të jesh një idealist. Ke shumë pak kohë, flen shumë pak, nuk ke shumë të ardhur, apo thjesht je i lumtur, je realisht i lumtur. Ne shohim shumë njerëz që kanë shumë pasuri, ta themi kështu, por asnjëherë nuk janë të gëzuar. Gjithmonë janë në kërkim të diçkaje që t'i bëjë të lumtur. Ajo që është njerëzit, pse nuk janë të lumtur, pse nuk janë të rinjt idealist, sepse e kanë humbur këtë sistemin e vlerave. Nuk ju intereson e mira, nuk ju intereson e drejta, e bukura, e vërteta. Nuk ju intereson shumë gjëra. Unë e kisha rastin që edhe të kem një aktivitet brënda në universitet, një, ta them kështu, një aktivitet revolucionar në Thojza, për një ndryshim shumë të vogën në universitet. E filluam, gjithë aparatura, gjithë shka që ishte, ishte që të ne të ndalojmë, sepse menduan më njëherë, sepse nuk i fajsoj asë drejtuesit e universitetit, asë njerëzit që mendonin ndryshe. Për shkak se është mentaliteti se nëse ti thua diçka, je kundër meje, nëse si me mua je kundër meje, është absurde. Unë jam me ty, po jam edhe për diçka më të mirë.
pse mos ta rregullojmë një ngjecje që është. Pastaj kisha edhe shokën një lloj, ta themi një lloj pesimizmi. Por është e bukura sepse gjithë kemi mësuar që nëse përpiqemi edhe nëse jemi këmbëngulës për diçka, do ndryshoj. Edhe ajo që bëm është që realisht u ngjall një lloj sistemi studentor aty brenda universitetit që tani do kenë mundësi studentët e tjerë, nuk e se është pas një vit ose pas dy vitësh të ketë zgjedhje dhe do ketë prapë rizgjedhje që të ketë aktivitete, të ketë gjallëri, domethënë qenia studentore të jetë gjallë. Dhe kjo ka qenë një nga mësimet që unë e kam marrë, po gjithë edhe shokët e mi që kisha për rreth. Dhe këtë doja t'ju thoja edhe të tjerëve, domethënë që ëndrat që keni, domethënë realisht janë të dhimbshme, mund të dhimbshme edhe fizikisht edhe psikikisht. Domethënë ishte një lodhje psikike që unë e kam pasur, por ja vlen. Ja vlen të bëhet sepse në fund je i lumtur nga gjithë ajo që kalon. Luftë, po nëse më quhet. Por cilët janë idealet tuaja? Idealet e mia? Base janë shumë. Është një kështu, po ajo një është shumë e madhe, që do më është pastaj shpërndahet, ti themi kështu. Është që tim çdo ditë unë e pyes vetën time kur shkoj në të flej, ta them kështu, se çka kam bërë sot, çfarë kam ndryshuar tek vetja fillimisht. Sepse ta them të drejtën, domethënë gjithë kemi të meta dhe domethënë është mungon shumë guximi, siç e thash. Mungon shumë guximi që ta pranojmë se çfarë të metash kemi. Unë kam qenë shumë një njeri arrogant. Kam qenë shumë një person jo mirë njohës, ta themi kështu. Por, gjitha këto, dal nga dal, duke u futur tek natyra e tjetëri, duke e parë tek vetja. Unë kam filluar të ndryshoj këto, edhe gjithë ditë pyes se sa më shumë afer të mirës janë. Mundojmë që gjithë këmë nëse e shofë në rrugë, gjithë mbeturin nëse e shofë në rrugë, që ta mbledhi, dhe ta fusë në një kosh plerash, ta ndimoj një njeri që ka nevoj, ta ndimoj. Të bëj diçka për më tepër. Domthon në disa momente ta harroj veten. Siç e thash kur e bëra atë pyetjen se çfarë aktivitete ndjeki, gjithashtu jam edhe në një qendër kursesh për filozofi dhe psikologji në Shkup. Ku atje bëjmë edhe aktivitete të tjera, domthon kemi mbrëmje filmi, mbrëmje argëtuese kështu me lojra të ndryshme mendore, psikologjike. Kemi klub libri, kemi aktivitetet të ndryshme që bëjmë, jo për ne, për të tjerët. Njemi një grup njerëzish, ti themi kështu njerëzish idealist, edhe që bëjmë gjërat idealistet, dhe mund të duken shumë të vogla, mund dikujt i duket shumë e vogla që të regulloj diçka konkrete, shumë e thjesht, por aty shifet, është ajo pjesa se detajet e bëjnë heroj, njeri të matë, është. Nëse ne nuk fillojmë nga pjesët e vogla, nuk ja vlen, domethënë nëse unë nuk filloj nga vetja, pastaj të dal në fshat, të ndihmoj konkretisht, edhe pse s'kemi ujë atje, s'kam çka bëj. Është çështje tjetër. Po të ndihmojmë aty ku mundem, pastaj duke te kaluar atë, po domethënë pjesën, ta themi kështu, bashkinë e vogël, duke u futur në polis, në qytet. Edhe hapat më gjigant, besoj, kanë filluar nga një hap i vetëm, kështu që edhe një e mirë në të mirë të shoqërisë, sigurisht që fillon nga një hap. Është ajo shpreha e Konfucit, se gjithë shka fillon me një hap, nëse nuk e bën hapin e parë. Nuk mund dosh hapat më gjigant në jetë, po. Denis, unë të kam thënë edhe herave tjera gjatë bisedave tona të zakonshme që ke një oratori shkëlqyer. Këtë besoj e kanë vërejtur sot edhe shikuesit, e ka vërejtur edhe masa, edhe jam mëse i bindur se shumica e prinderve cilët kanë ndjekur, ju kanë thënë fëmijëve tyre që këtu oratori e duhet të keni. Fakt, çfarë bën për të pasur një oratori të tillë? Më njëherë na asocion që lexon shumë, dhe për këtë jemi të vetëdijshëm, dhe në qoftë se lexon shumë, cilët janë autorët tuaj të preferuar? Fillimisht për këtë oratorin është se është pika e parë që flasa që ndjej, domethënë edhe jam i njëjti, po, jam i njëjti me këdo që jam, si, në qoftë se jam para kamerave, sikur të jam para
një publiku më të madh, sikur jam me një shok unë flas të njëjta, sepse janë fjalët e zemrës që dalin, edhe besoj se janë fjalët më të bukura që mund t'i jap dikush, pa pritur asgjë në shkëmbim këtu. Domethënë, nëse presim diçka, domethënë nuk kemi aq të domethënë ta them kështu, nuk kemi luftëtar, sepse një luftëtar lufton dhe nuk pret se të fitoj diçka, domethënë thjesht kemi parë gjithë ato luftra që janë bë. Askush nuk ka luftu që pastaj merr diçka, sepse e ka ditur aty o do jetë ose do jetë. Nuk e ka ditur. Pikërisht edhe ideali, besoj. Po. Pastaj pjesa tjetër e leximit është e vërtet. Nuk është se lexoj shumë, por lexoj. Katorët filozofët, në fakt. Po, domethënë është fillim që kur fillova në universitet, fillova të lexoj filozofët që nga antikiteti edhe pastaj të gjithë periudhave, nuk kisha mundësi që t'i blej për shembull një filozof i gjitha veprat, sepse janë të shumta. Është e shumtë. Por lexoj, sidomos që thash kemi një aktivitet klub libri që e bëjmë çdo muaj, tani do e kemi me 26 gusht pak si një lloj promovimi. Kemi librin Gjyetari Balonave që do e trajtojmë. Dy librat më parë kanë qenë Alkimisti dhe Princi i Vogël. Jemi një grup që, do më nështë i hapër ai grup, kemi event e bëjmë, që mund të vi kush të doj, kush është dashurues i librit. Besoj libri është një ndër nga mësuesit më të mëdhej, që në mëson si kjo pjesa oratorike dhe më ndryshon fjalët, sepse diapazoni i apo bëtë kuptimi i mendjes tonë është më i hapur, edhe kemi më shumë fjalë, sepse vazhdimisht duhet të mësojmë, asë një fjalë nuk kemi ditur, por e kemi mësuar. Gjithmonë, kur lexojmë, mësojmë fjalë të reja që mund të fusim në fjalorin tonë dhe mund të i shprehim ato. Besoj që realisht leximi më ka ndikuar shumë tek oratoria ime. Po, besoj kjo shprehja e mendimeve apo të flasish lirshëm dhe oratoria ndikon, kjo i bjen që nuk friksohesh edhe nga debatet, qofshin ato edhe politike. Jo, domethënë është e vërteta që nuk friksojmë, pasi që jam një njeri me vetbesim. Vetbesimin e sjellë kur ke disa bindje, disa besime, më mirë të them bindje të qarta. Dhe mëse qka realisht donë, cili është prioriteti jetës tënde. Shumë njerës të takoj është kjo që nuk arin të vendosin qka duan. Nëse nuk arrin të vendosës se çka don, asnjë nuk do arrish. Do mbetesh vazhdimisht në atë udhkryqin pa asnjë lloj zgjidhje. Domthonë thjesht një sinim vetes dhe kjo është, domthonë kushdo që ti jetë përpara, ti do ja thuash atë bindjen tënde. Domthonë bindjet e tua ti i krijon në bazë të disa argumenteve. Nëse flasim me argumente dhe realisht shoh argumente më të mira, pse jo, e ndryshoj edhe bindjen time, nëse është më e mirë. Presoj shumë që në të ardhmen të realizojmë edhe ndonjë debat të kësaj natyre, qoftë edhe me ndonjë politikan, pse jo, jo për t'i treguar se çfarë ka bërë apo çfarë nuk ka bërë ai për shoqërinë, por për një ndryshim mendimesh, nëse mund quhet një diversitet, nëse ka rëndësi në këtë drejtim. Mbi gjitha. Cila do të ishte porosia për në fund, Denis, mos u marrim edhe më tepër kohë nga agjenda yte e ditës së sotme, porosia për në fund për të gjithë të rinjët, do thoja. Porosi, nuk jam shumë i mirë të këto porosi, sepse më duka që jam. Po porosia ime do ishte që realisht të fillojnë të futën brënda vetës, dhe më thënë është ajo pjesa një dhe meditimi brënda vetës dhe të pyesin se tre pyetje kryesore që i ka filozofia. Kush jam, nga vi dhe ku dua të shkoj? Kush jam, se cilat janë aftësitë mia, cilat janë fuqit brëndësore, cilat janë vlerat e mia, nga vi, se si kam arritur deri këtu, cila është priorja ime, të futet pak në histori, të futet pak në thellësinë e brëndësisë së shpirtit të tij. Pastaj edhe ku do të shkoj? Ku do të shkoj, se cila është rruga, sepse çdo njeri e ka një rrugë. Çdo njeri është me një mision këtu. Domthonë, nuk deshi që rastësia nuk ekziston për mua. Ashtu? Gjithçka është, domethënë, fati na ka sjell këtu dhe duhet ta zbulojmë sepse. Dhe kjo ku dua të shkoj është se pse jam unë këtu.
çfarë misioni do ishte më i mirë për mu që t'ju ndihmoj shumë të tjerëve. Dhe nëse arrin që t'i përthej këta, besoj do jetë një mësim shumë i madh dhe porosia që dhe jepja në fund që e ka tha një filozofe shumë e madhe, është që gjithë të rive t'ju them që mbani bashkimin, sepse vetëm bashk bëhet. Ashtu, ajo është me bukura. Denis, ishte e knaqësi se të kishim sot në emisionin e pas mëngjesit. Faleminderit që ndërë, ndërove në fakt me prezencën tënde. Unë ne të të shërim shumë suksese në punë dhe në idealet e tua. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën dhe ishte e knaqësi që të jem në emisionin e juve. Faleminderit, faleminderit. Pra të ndëruar ka qenë kjo rubrika me tëftuarin. Ju vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.